Si Ministri i Mbrojtjes së Serbisë Miloš Vučević u shfaq me forcat e ushtrisë në Medveç, komunë me shumicë shqiptare në kufi me Kosovën, ka ardhur kundër përgjigje e menjëhershme e KFOR-it. Përmes një postimi në rrjetet sociale të NATO-s tregohet një sër fotosh ku KFOR-i italian në Kosovë kryen patrullime operative për gjatë kufirit mes Kosovës dhe Serbisë me qëllim monitorimin e territorit dhe sigurimin e një kornize adekuate të sigurisë. KFOR është gjithmonë i përkushtuar dhe për të mbështetur paqen, bashkëpunimin dhe përparimin për të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë, si mandati i tij bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara të vitit 99, duke kontribuar në ruajtjen e një mjedisi të sigurt dhe të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes, thuhet në njoftim. Më herët KFOR ka përcjellë imazhe nga patrullimet në liçenin e Ujmanit, ndërsa sekretari britanik i shtetit Lord Cameron në takimin me trupat britanike u dha porosi të qarta për të reaguar me forcën e tyre nëse cenohet siguria e Kosovës dhe për të mos lejuar ngjarje të tilla si ajo e Banjskës. Situata në veri të Kosovës ka qenë tensionuar sidomos gjatë vitit të fundit, me 24 shtator të vitit të kaluar ka pasur një sulm terrorist në veri të Kosovës ku vra policia Frim Bunjaku, përgjegjësinë për sulmin e mori Milan Radojčić, atëherë nën kryetar i listës serbe i kërkuar nga autoritetet e Kosovës dhe i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol.